Mirë, do të flasim për këtë çështje, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me nën kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Zoti Vasili, përshëndetje. Përshëndetje. Përgjithsisht jemi mësuar që deri më sot komisionet hetimore të mos prodhojnë ndonjë produkt. Besoni se ky komision do të arrijë të përmbush misionin për të cilin u ngrit komisioni për zgjedhjet? Besoj që opozita do bëjë të pamundur që të hedhë dritë sa më shumë bie atë që ka ndodhur 25 prill, që ka qenë vërtet një ditë e zezë për zgjedhjet shqiptare, besoj dita më e zezë në gjithë pluralizmin, pas janë bërë zgjedhje që kaq shëmtuara sa që shqiptarët ja kanë zili dhe zgjedhje që organizonte Ramiz Elia dikur. Dhe sëse të konë padës tjetër, që ta përbën shumë misë në komisionit, absolutisht nuk pres, absolutisht asgjë. Ju sot e për sotot me nota shumë optimiste dhe më pëlqeu vetëm, duke kam në nënqeshur me sarkazëm, që sot u arrit konsensus e tjera e tjera, nuk pati asgjë, veç se ishte fundi një sage e dështimit të 4-5 mbledhjeve, të cilat u dështuan qëllimisht nga Rilindja, për të humbur sa më shumë që të jetë mundur nga koha e komisionit dhe për të shkurtuar mundësinë e hetimit të tij. Kështu që praktikisht në raportet për të zbarën e vërtetës, s'ka ndodhur asgjë re, sigurisht opozita është shumë e interesuar që të hedhë dritë gjithmonë më shumë, ndërse obstruksionizmi i Rilindjes është aty, është i qartë dhe nuk besoj absolutisht që deri në fund as do të japë mirë kuptim dhe as besoj se do të ketë një raport të përbashkët me konsensual. Deri tani, kërkesa që opozita ka drejtuar për informacion nuk është se kanë, u janë përgjigjur. Ndërkohë, sot është bërë ditur se do të ketë 21 kërkesa informacion për të thirrur në komision. Mendoni se do të ketë një përgjigje pozitive? Nuk ka pasur detyrim përgjigje kërkush, sepse akoma dhe për disa ditë, do të përvijohet mirë përfundimtare që quhet plani i hetimit, pra me gjithë dhe elementet e tij me gjithë kërkesat që vijnë nga të gjitha palët dhe nga çdo deputet, sepse duhet dini që çdo kërkesë çdo deputeti përfshihet automatikisht pa votim. Pas kësaj etape fillon detyrimi i përgjigjes dhe një sigurisht edhe i dëgjesave përkatëse që do të bëhen nga komisioni për personazhet të caktuar të lidhur me këtë. Kisha për kërkesat që janë bërë pas zgjedhjeve, jo kërkesat e komisionit. Kërkesat pas zgjedhjeve janë të gjitha kërkesat rrëzuara nga Këshilli i Ankimimeve dhe Sanksioneve dhe njëkohësisht një tuf shumë e madhe tyre ndodhet në SPAK, i cili si ka marrë sigurisht pozicionin e tij të prerë, si një institucion i kapur dhe i funksionon me regji, që të mos merret me këtë çështje, po të merret me, siç e keni parë, me Cironka, të merret me një kanal kullus etj. Etj. Mos merret me asnjë çështje të mëdha. Bile me që ju po më pyesni sot, edhe në thënë drejtën, prisja një pyetje tjetër, sot ne diskutojmë për këto gjëra, por brenda dy ditësh ka ndodhur një ngjarje shumë të madhe në Shqipëri, dje është marrë një borxh për 700 milion euro, që e çon borxhin e marrë në 5-6 vitet e fundit në 2.3 miliard euro. Dhe sot kemi mësuar nga kryeministri shqiptar që 1.2 miliard euro janë shpenzuar për rusjecat, kur ju e dini që ne kemi jetojmë mes depozitave, jetojmë mes atyre botëve të ujit, jetojmë me një ujë që blihet për t'u pirë, jetojmë me toksikacione, pra në totalin e tyre vetëm brenda 2 ditëve kemi evidentuar 3.5 miliard euro të plaçkitura të shpërdoruara që s'kan bërë absolutisht asgjë në Shqipëri. Pra në këtë mes, në këtë grabitje të madhe, pjesë e kësaj grabitje të madhe është vota, por burimi i gjithë kësaj grabitje të madhe është vjen pikërisht nga grabitja e votës. Pa. Zoti Vasili, ka një kërkesë për ngritjen e një komisioni për reformën zgjedhore, duket paktën nga ajo çfarë tha sot gjyqnjuri që edhe Partia Socialiste është dakord, nuk kemi mësuar që të nis kaq shpejt të ngrihen kaq shpejt komisionet jo, për reforma të tilla, si shikoni këtë jo, hap? Jo, jam i detyruar të korrigjoj, sigurisht edhe e kam detyrë të korrigjoj. Ka pasur traditë për të filluar shpejt, por janë sabotuar. Po ju kujtoj që legjislaturën 2013-2017, kryetari i parlamentit atkohë Ilir Meta kërkoi 2 vjet e gjysmë përpara dhe u ngrit komisioni për rishikimin e kodit zgjedhor, i cili u sabotua, u dështua deri në fund, derisa ju e dini që ne u hutëm zgjedhjet e 2017-s pa reformë zgjedhore, vetëm me një marrëveshje të 17 maj që miratoi disa ndryshime tërësisht paligjshme në parlament. Pra, nuk është ngjarje miratimi i shpejt, është do të ishte funksionimi i shpejt. Pasi siç shikoni në një komision hetimor është ai, sigurisht
në përsëritje akon nivelit është më poshtë se një komision i madh bipartizan për reformën gjendore, dhe shikoni si sabotohet njëra pas tjetër me sebebe nga më vulgarat, vërtet që të vjen ndot kur i dëgjon, vetëm për të fituar kohë, për të mos bërë kurrë që të ketë zgjedhje dhe votime të rregullta në Shqipëri. Kështu që nuk është asnjë ngjarje kjo, ajo proklamimi që po fillojmë shpejt për reformën gjendore, absolutisht. Dhe aq më tepër kur personazhet janë po të njëjtët, Damian Gjiknuri, një kryeusta manipulimesh, po i padënuar, që ka favorin që nuk dënohet, sepse është drejtësia e kapur, se po dënoi, nuk do kishte ustadar manipulimesh, dhe sigurisht aftësia për të riprodhuar 5 qershor të ri të dështuar Partisë Socialiste Rilindjes nuk i mungon. Kështu që problemi është, nuk është problemi i ngjësh komisionet timore. Çfarë do prodhen, çfarë garantira shka? 5 qershorit dështoi totalisht në parlament. Ska lidhje fare. Ne 5 qershorë shumë kushtetuese u miratuan me votat e atyre që ju zëvendësuan ju. Jo, dyshimet kushtetuese ishin dyshimet, ju e dini tani, besoj jo si gazetar, po si qytetar, ju ka ardhur për të vjell, ku keni parë se si një parlament, një partiak, ku gara e atyre që quheshin opozit ishte më e fort, votoni më shumë ata për qeverinë, shpesh herë kishte qeveria nga krahu saj, kishte vota kundër, nga ata nuk kishte. Kjo është një tur i padëgjuar, por problemi që ndron këtu, ju dini që 5 qershori u ngjiz me garancira të mëdha ndërkombëtare, bile u ngjiz në selinë një ambasadë të caktuar, dhe dështoi në mënyrë më të turpshme. Nuk e di cilat janë garancitë e reja të këtij komisioni bipartizan që do të funksionojë. Vetëm nëse kanë një garanci pas perdes, pas kuintave që nuk e njohim. Po zakonisht këto garanci pas kuintave vetëm prodhojnë tragjedi, nuk prodhojnë asgjë pozitive. Por e zëm se do të funksionojë dhe do bëhet reforma zgjedhore. A është e mjaftueshme për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme apo ka nevojë edhe për ndryshime të tjera, ka nevojë për iniciativa të tjera? Nuk ka nevojë, ka nevojë për vullnet. Vetëm një ka, kryefjala është vullnet politik. Pra do të thotë, na një herë për gjithmonë, ka vullnet politik, bëjmë zgjedhje të lira të ndershme. Apo do vazhdojmë të bëjmë sikur bëjmë ndryshime kodi dhe shkojmë edhe ripërsëritë e njëjtë histori. Po japi shembull konkret, në 5 qershor, ndryshimet e 5 qershorit kufizonin në mënyrë të dukshme abuzimin e qeverisë në zgjedhje. Pra ishin shkruar dy bukur mirë e zezat të bardh nenet për kace dhe për shkak se ato u shkruajtën kaq mirë ne hoqëm dorë si opozitë. Ka kërkesa për qeveritë tranzitore. Ju e dini apo qeverinë që do të qeveriste vendin, ishte një qeveri teknike, pra do apolitike, por çish modeli Maqedonas afërsisht. Dhe ne hoqëm dorë me garancinë faktorit ndërkombëtar, i cili për fat keq rezultoi një faktor kombëtar i njëanshëm, që për shkak se këto u shkruajtë kaq mirë në kod, pra do ne kufizonin, atëherë puna u zgjidh. Përkundrazi, të shkruar e zezat të bardh, qeveria ka bërë një badërdi, dhe ju e dini, e keni parë në raportin e OSBE Odirit, e keni parë në deklaratën e për ambasadores amerikane në OSBE, Elizabeth Rosenstock, e keni parë që është përsëritur në raport progresin e për se të konë integrimit dhe hapin e negociatave, pra ku qeveria shpërdoroj dhe përfitoj favore pa fund për shkak të saj. Çfarë kanë kod? Në kod janë shkruar shkëlqyer. Po mungon vullneti politik, çfarë bën? Bën që ato të mos zbatohen, të ndryshohet dhe kushtetuta siç ndryshua, pra do të thotë, në gjuhën e popullit, pse është e popullit, nuk është që mund të kritikohen për vulgaritet, ishte një vër në ujë. Dhe sërish, në qoftë se nuk ka vullnet politik për të bërë këtë çështje, pra për të ndarë nga integriminuarit, se ju vut një sinkron që parë që Gjiknuri kërkonte zgjedhje sa më parë zgjedhje të shpallë zgjedhje presidenti apo jo. Po mirë, po ata kryetar bashkie Batakçi me rekorde kriminale, është dënuar në njëri, dini ju si gazetarë në një të dënuar? Ç'do thot? Ata nuk dënohen. Ky protagonist i librit Damian Gjiknuri është ky që mbaf fjalime për zgjedhjet dhe ç'do ndodh? Pra riciklojmë librat të re, riciklojmë 25 prill të ri, riciklojmë zgjedhjet të 3 qershorit të 2019 ku Batakçi për shkak mungesës vullnetit politik dhe abuzimit me ligjin dhe fuqisë së majorancës të ruajnë gjërat. Nuk ka asnjë mekanizëm që imponon vullnetin sepse në dëshirë nuk e di se sa mund të ketë vullnet. Jo, sepse po ju thash pra, ju shpjegova nëse ishte ligji nuk u zbatua. Dhe unë di që mekanizmi më shën duhet të jetë ligji, kur ligji nuk zbatohet,
Atëherë vullneti si formësohet? Formësohet me presion të madh popullor. Pra, ku i jepet kuptohet që po preke votën, do kesh do të bëhet e zezë jeta. Nëse prek votën. Kaq. Dhe pa impresion të shumë të madh popullor që do të thotë që qytetarët jetë i qetë që pra atë që voton ashtu i numërohet vota, në rrugë tjetër nuk ka. Ju thash, për të shkruar, janë të shkruar shumë mirë se të bërë. E çështja është kryesore kush është, fal, reforma gjedhore do adresonte vetëm një çështje. Po ti do kishte vullnet. Një sistem gjedhor i cili nuk bën sajon turpe të tilla, ju dini që Lëvizja Socialiste për Integrim ka rreth 110.000 vota dhe ka 4 mandate, ndërkohë që mesatarën e ka 28.000 vota për një mandat, ndërkohë që të tjerët kanë mesatar 6-7.000 vota për një mandat. Përvajsojnë qytetarë? Jo, qytetarët votojnë qytetarëve në këtë mënyrë vidhe. Vidhe janë forca të tjera politike. Cili do të ishte përgjigje? Ka vullnet? E duam vërtet zgjedhje? Po. Proporcionalisht, qytetarët me sasinë e votave të prodhojnë aq përvajsues të popullit që ata duan. Dhe mos tu jo të votohen ti dhe deputetët për shkak të trukeve të kodit zgjedhor i përvetësojnë të tjerët ndërkohë që populli nuk i ka votuar. Kjo është pyetja e madhe në tavolinë. Të tjerat janë fjalë bukura. Zoti Vasili, vazhdon bashkëpunimi juaj me Partinë Demokratike? Keni një komunikim sa i përket këtyre nismave apo? Jo, nuk kemi pas komunikim. Kjo nisma ka nismat kanë qenë depozituar nga Partia Demokratike në mënyrë të njashme. Në mënyrë prej sa, jo në bashkëpunim apo në komunikim me ne, jo, nuk e di me aleatë të tjerë që ka. Pra ka një marrëdhënie të ngrirë mes jush? As të ngrirë, as të shkrirë. Ne kemi po s'është vija paralele, nuk nga ka lindur, asë kemi lindur ne PD-n, asë nga ka lindur PD-ja neve. Kjo është shumë e qartë. Kemi pas individualitete, objektivat e përbashkët nga kanë bërtë konkurim së bashku, një objektivi madhor për këdoj që është në opozitë, kush ka vërtet objektiv madhor e Dirama, dhe ka vërtet, me sinceritet, objektiv madhor rëzimin e Dirama, sigurisht jemi mirë përbashkët. Kush bë sikur, sigurisht ka zgjedhur një rrugë tjetër, por që nuk është rruga jonë. Partia Demokratike ka kërkuar dhe vetingun e politikës, e politikanëve. Cili është qëndrimi juaj? Jeni kundër vetingut apo kundër mekanizmit të cili Partia Demokratike mendon se duhet ta bëjë këtë veting, pra që është spaku në këtë rast? Apo e shikoni të pamundur kryerjen e? Nuk arrit dot tash sot që jemi duke biseduar bashkë të kuptoj se si një spak i kapur që vepron qartësisht me regji, që nuk dënon dhe nuk marr qëndrim për asnjë nga çështjet madhore që po trondisin vendin. Çfarë çështje madhore kemi? Kemi çështje madhore teatrit. Ka folur gjykata kushtetuese përpara se të vrisë spak, një turp i padgjuar. Kemi gjenerator 450 milionë euro afer. Kemi çështjen e Beketit 120 milionë euro. Në rregull? Kemi çështje të tjera të mëdha si që janë krimet gjedhore të depozituara pa fund. Në rregull? Kemi tashti, u thash, gjatë emisionit pata mundësi që të bëra një çare det, kemi 2.3 miliard euro borxhe të marra dhe 1.2 miliard euro në provizi të ca. Kryeministri thotë janë vetë me gojën e tij, mas 8 vjetësh, thotë janë kthyer në piramid, pra në një skem grabiçare parash. Kemi denoncuar dhe ne nga LSI-ja para 25 prill se ç'bëi me tendera ushqyesash, ku tenderonin 4 herë më shumë se ç'kishin para. Pra gjëmojnë miliarda. Dhe SPAK ka zgjedhur të merret tash me Cironka. Ky SPAK i kapur dhe me regji është ky mekanizmi i cili i zgjedhur, i preferuar, i adhuruar nga drejtuesit e Partisë Demokratike për t'i besuar një aksion të caktuar politiko-juridik siç është vetimi i politikanëve. SPAK-u e ka humbur provën e tij. Sepse i ka aty në tavolinë çështjet që ulërasin e gjimojnë. Shumë të rënda. Bëhet fjalë pra ikë shumë para, sa që të pato para, po të vepronte drejtësia, do të kishim një Shqipëri të jenit binur ndryshe, sepse miliardat e eurove të Shqipëria e unë e vogën, kanë peshë dhe janë ndryshojnë jetën asaj. Kushtet të grabitura, e këthejnë mjeri me shqiptarët ikit. Dhe ju nuk numëroni do, nuk jam polemik me ju, kur në kurës, po e kam si retorik, ju nuk numëroni do një çështje të madhe, një çështje me peshë, një çështje që opinioni publike ka në qendrën e vëmendjes, ku të keni pasur një përgjigje të SPAK. Dhe tani
Ky spak i konsideruar i dështuar, i anatemuar nga Partia Demokratike vet, dhe nga nismat e përbashkëta tona dhe të PD-s, kemi depozituar kallëzime pa fund, të rrëzuara të gjitha dhe të mbyllura të gjitha çështjet para me radhë, i besohet ky mekanizëm. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë, as më shumë as më pak, por t'i japët spaku të Edi Ramës, në dorë, që të zgjedhë ata njerëz që cilët nuk i bëjnë dëm, por në gjithmonë do t'i bëjnë vetëm fresk Edi Ramës. Zoti Vasili, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve.